Njerëzit kur agjerojnë, i kemi pa disa prej tyre dalin pi kontrolli. Thuaj se i kanë faj tjetër, atë pse po i nonaj. Edhe kur ta shohim, ashpër me këton, shpejt do mi myt krejt. Falënderimet dhe lavdrimet tona i takojnë vetëm krijuesit të gjithësisë. Paqja, shpëtimi dhe salavatet qofshin mbi më të dashurin ton Muhammedin alayhi salam, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi gjithë ata të cilët ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Vëllezër musliman. Edhe do ditë dhe po hyjmë në muajin e shejt të Ramazanit. Sa pi njerëzve, po flasim prej muslimanëve të vendit ton, e presin këtë muaj me lehtësi dhe kënaqësi. Po sa prej tyre, po e presin si me zor. Ata që e presin me lehtësi dhe me kënaqësi, sigurisht se kanë arritur ta kuptojnë vlerën e këtij muaji. Andaj me zi e presin dhe me padorim me presin. Ndërsa tjerët cilët këtë vlerën e këtij muaji nuk e dinë si duhet, ju do këtë zër. Ala po ardh Ramazani, i bëjnë planët për mës me inu, je për me inu. Qysh m'ja bo dyshysh që me mujt mi i këti muj dyshysh. E tash, në këtë Ramazan që përhyjmë çdo herë, e më tepër në verë, tash më vera na kapi, pi bëjmë planët edhe me ikë për pushim. Shkojmë që atje, s'na shek kërkush, i num, si num, shna. Sahabët shokët e pejgamberit alayhi salatu wassalam, nga që e dinin rëndësinë e këtij muaji të shenjtë, i lutshin Allahu xhalla shanuhu duke thonë Allahumma ballighna Ramadan. O Zot, na mundso ta mbrim muajin e Ramazanit. Dhe 6 muaj pasi kalon të ky muaj, 6 pas rand, e lutshin Allahu xhalla shanuhu, Allahumma taqabbal minna Ramadan. O Zot, na pranon neve Ramazan. Dhe dëshira e Aliut radiallahu anhu ka qenë që Ramazanit binte në nxetin më të madh. Ta nxejnë në atë nxet më të madh. Sepse nëse ndalim këtë fjalë neve, Ramadan, origjinali i kësaj fjale është Ramad, që i bjerë të jetë nxet ose gaca. Prandaj dietarët kanë thënë Ramazan, apo Ramadan do me thonë, ky muaj i cili i djeg gjunahet. Muaj i cili i djeg gjunahet. Por këtë Ramazan, këtë agjerim tonin që e kemi në këtë muaj, neve duhet të ruajmë, për këtë edhe kemi fjalën këtë gjuma. Jo vetëm trim unët, e të etur, e nesër kur dalim para Allahu xhalla shanuhu, ta gjojmë vetëm atë lodhje. Sepse nuk kërkohet dhe Allahu xhalla shanuhu nuk e ka dëshirë që ne vetë na shetrim unët e pa hangër e pa pije, jo. Allahu xhalla shanuhu nëpërmjet ibadeteve tia dëshiron me pa për kushtimin ton ndaj tij. Kjo është. Dëshiron të ashe për kushtimin ton ndaj tij. Qoftë në agjerim, qoftë namaz, zeqat, gjitha punë të hajrit. Dhe këtë agjerim cilin neve po e bojmë, si dhe shumë punë tjera që i bojmë, dëshirojmë ta e gjejmë të plot te Allahu xhalla shanuhu. Sepse ibadetet shpërblehen me një sevap, me një shpërblim, me 10, me 70, 700 edhe sa do Allahu xhalla shanuhu. Ibadetet
përveç Ramazan, agjerimit. Ka thonë Allahu xhalla shanuhu, shepërcjell pejgamberi alayhi salatu wasalam në hadithin kursi, çdo punë e njerit është për ta, përveç agjerimit. Ai është për mua, edhe unë është për blej ato. Më thua pse? Ky ibadet ta merr këtë vlerë kaq të madhe. Dhe mos t'i dihet shpërblimi i tij. Shumë thjesht. Gjitha ibadetet që neve i bëjmë, mund t'i bëjmë për sy e faqe, përveç agjerimit. A imi tash në xhumo. Mund me bëmë në pa njerëzit, me thonë, valla dhe ky koka që aty diku. Apo në xhami, 5 herë në ditë. Apo të nxjerr zeqatin të e dhanë, syt njerëzve. Këtë i bëjmë këto. Po agjerimi aq është i fshehtë sa që është mes robit dhe Allahu xhalla shanuhu. Është shumë thjesht, shkoj te shtëpia, ti mbyllish dyert, as njeri te shtëpia, as kushish, një gotoj. Tash buk mirë, dalësh para njerëzve, Allah i kabul, kush e kërkojna. Është ibadet i fshehtë mes robit dhe Allahu xhalla shanuhu, ndryshe nga ibadetet e tjera, cilat jemi të obliguar dhe t'i bëjmë bashkë. Për shembull namazin do ta falim bashkë. S'mund t'i ikin si fshefim. Prandaj edhe këtë obligim kaq të madh nuk bën të na zbehin neve disa gjëra cilat na ndodhin në Ramazan. Nuk bën të na humbin dhe mos gjejmë te Allahu xhalla shanu asgjë, vetëm se unti edhe etja. Ka thonë pejgamberi alayhi salatu wassalam, sa njeri prej agjerimit i nuk ka asgjë vetëm se barkin thatë. Dhe sa njeri ku nuk ka asgjë prej namazit ti vetëm lodhjen. Pse? Kur bëhen këto, na ndodhin disa gjëra të cilat na zbehin agjerimin, na zbehin namazin ton. Prandaj janë disa gjëra të cilat na bëjnë ta harrojmë ne këtë agjerim tonin. E para është leximi i Kur'anit. Leximi i Kur'anit. Pejgamberi alayhi salatu wassalam na ka thonë në shumë hadithe të tija për vlerën e kësaj pune, kësaj vepre, pra të leximit të Kur'anit. Në shumë hadithe të tjera ka treguar vlerën. Dhe një prej tyre është se kush dëshiron të flet me Allahun xhalla shanu, le të lexojë Kur'an. Dhe për çdo harf e ke një sevap deri në 10 sevape. Thot pejgamberi alayhi salatu wassalam, jo elif lam mim harf. Me thonë elif lam mim i kemi 10 sevape këtu. Jo, elif 10 sevape, lam 10 sevape, mim 10 sevape. Për çdo shkrojnë bi 10 sevape ki, bismillahirrahmanirrahim. Numëroj dhe shifi. Po mirë, çka të bëjmë që nuk din me lexue origjinalin e Kur'anit. E këtu neve jemi që na mirët për të madhe. Gjuha arabe i ka 28 shkronja. Nuk i ka se kineze këta dimsa. Nëse i dojmë ato për gjys, sepse shumë shkronja bashkëtingëllore arabe janë të njëjta. B-ja, T-ja, Th-ja, një formë kanë. Veç pika i jep shqiptim tjetër. Ja që është një pik, bëhet B. 2 që është bëhet T. 3 bëhet Th. Ata që dimi lexu Kur'an e imagjinoj këto. Nëse i dojmë për gjys, na bjerë të mësojmë 14 shkronja. Sa vjet i ki? Sa vjet i ki? Një shkronjë, nëse ki 30 vjet, një shkronjë po të bjerë ty për sa për me mësue. Po 2, po 3. A thua do dalim nese neve për Allahu xhalla shanuhu. Edhe të arsyetomi, valla, vështirë, shumë vështirë. A di se kur pishojmë në arabisht, shkru me sendet, që, valla, ja, që to me mësu kur hiq. Kemi fëmi që lexojnë Kur'anin, po ty i ma pëse për shpashfar. Atë shka të bëjmë? Atë ka ik një shansë për të buar të mira se vapen bagazhin tënd, po. Të ka ik. Po të kanë hup gjithë shansat? Jo s'kanë hup.
Elhamdulillah, Allah xhaleshan na kalon edhe me përkthy Kur'an. Mja dhoni koment një kuptim të asaj që Allah xhaleshan ka zbrit në arabisht. Atë nëse nuk e di originalin ta lexosh, ktheu në gjuhën tënde. Sigurisht nuk ki sevape për çdo shkronjë. Po sevapin e ki për mësimin, për leximin që e bën aty. Kjo është ka neve na lidh. Andaj pejgamberi alayhi salatu wasalam na ka treguar neve se lexuesi i Kur'anit e ka vendin në xhenet për çdo shkronjë që e lexon, ai ngritet për çdo shkronjë. E sa hadithe të tjera të pejgamberit alayhi salatu wasalam kët, andaj edhe pejgamberi Xhibrili alayhi salatu wasalam pejgamberit i ka ardhur çdo Ramazan dhe ja ka lexuar Kur'anin. Kurse vit Ramazanin në fundit para se vdesë ja ka lexuar 2 herë pejgamberit alayhi salatu wassalam. E sahabët aq ishin të lidhur me Kur'an, sa që Abdullah ibn Abbasi, djali i axhës pejgamberit alayhi salatu wassalam, kur e kapte Kur'anin, e merrte vente në ballë dhe thoshte: Kur'an kitabu Rabbi, libri i Zotit tim. E mbani në mendje, në shpirta, e mbani në durët e tyre duke lezu. Ajo edhe kjo i borit fort shokët e pejgamberit alayhi salatu wassalam. E dyta është që ta ruajmë këtë agjerim tonin, këtë muaj të Ramazanit, sadaka, lëmosha. Njeriu në jetën e tij jep, por kujdesin më të madh duhet ta ketë që me dhon, më tepër do ta ketë këtë muaj. Duke shkuar rrugës së pejgamberit alayhi salatu wasalam, siç transmetojnë sahabët se pejgamberi alayhi salatu wasalam ishte më bujari. Pa mos mendon ai kush se prej sahabëve ka pas se ka qenë më bujar se pejgamberi alayhi salatu wasalam. Edhe mos mendon dikush se është më bujar, pra në kohën e sotit po folim, më bujar se Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ja kishte dhënë një njerit këmishën e tij trupit. Edhe Allahu xhalla shanuhu po e zbret ajetin kuranor si çortim për pejgamberin alayhi salatu wassalam. Sepse erdhi koha e çindis, pejgamberi alayhi salatu wassalam s'ka më shkap t'ja u fal xhamatit. Cili prej nesh i jep gjanë e fundit për hir të Allahu xhalla shanuhu. Po ma gjymerti ish pejgamberi alayhi salatu wassalam muajin e Ramazanit. Çka do të thotë se dozën e bujaris e ka ngritur shumë fish Rasulullah sallallahu alaihi wasallam në muajin e Ramazanit. E tash na pyesim prap pse? Punët e mira. Pa më parasysh api farza obligimeve që kemi, apo ato nafile vullnetare. Se vapi i tyre shumë fishohet muajin e Ramazanit. Po mos të harojmë se edhe mëkatet, gjunat që i bëjmë, dënimi i shumë fishohet këtë muaj të shenjtë Ramazanit. Pra nuk janë sevapet dhe gjunahet njëjta si kurse në muaj tjerë ne që i bëjmë. Jo. Andaj ishte Rasulullah sallallahu alaihi wasallam që me gjitha ibadetet ishte ai që i shtoi për stepërmi, qoftë sadakat, qoftë namaz, çfarë do punë tjetër. E sadaka që ka thonë pejgamberi alayhi salatu wasalam, tudfi'u ghadab ar-Rahman. E shuan hidhrimin ar-Rahman, gjithë mëshirshmit, Allahu xhalla shanu. Tjetra është qëndrimi në xhami. Nëse duam ta ruajmë agjerimin ton, qëndrojmë në xhami. Në vend që trim, andej, trim në këtë vend. E pejgamberi alayhi salatu wasalam na ka thonë neve: "Ela adullukum ala ma yamhu Allahu bil khataya wa yarfa'u darajat." A doni t'ju tregoj për diçka që Allahu xhalla shanu me atë punë që e bëni ju, u afshin gjunahet dhe u ngrit në shkallë, në grad? I kanë thonë sahabët: "Bela ya Rasulullah." Po, ja Rasulullah. Ka thonë: "Kathratul khuta ila al masajid." Hapat ti bësh shpesh për në xhami. Pra shkuarja në xhami shpesh. Mandej ka thonë: "Wa intidharu salati ba'da as-salah." Edhe të presish namazin në namaz. Ku ta presish? Qoftë në xhami, qoftë gjithmonë të pas mendjen për fadhalikum ar-ribat. Kjo është lidhja, ka thonë pejgamberi alayhi salatu wasalam.
Kjo është ajo që lidhemi kapemi për këtë dinë të Allahu xhalla shanuhu. Ajo që na bën të ruajmë agjërimin tonë është tjetra. Dhikri, përmendja Allahu xhalla shanuhu. Pejgamberi alayhi salatu wasalam ka thënë: "Mathalu alladhi yadhkuru rabbahu walladhi la yadhkur kamathali al-hayy wal-mayyit." Shembulli i atij i cili e përmend Allahun xhalla shanuhu, edhe atij që nuk e përmend, është si shembulli i gjallit edhe i vdeknit. Hiç më larg shkojmë të krahasojmë veten. Këto mezhliset që i kemi këtu në xhami, apo ku do të përmendet fjala Allah xhalla shanuhu apo mësohet. Aty është xhamia. Në ato mezhlise ku fjala Allah xhalla shanuhu përmendet, po edhe kundërshtohet, atje është vdekja. Atje është vdekja. A nini vetën ma të gjallë këtu, apo masi dalim mas gjumos neve tuk e pi macchiato. A jemi më ndryshe tash. Apo si dalim me gjunahe në rrugë, këtë jemi më ndryshe. Mandej ka thonë pejgamberi alayhi salatu wasalam: "Ala unabbi'ukum bi khayri a'malikum wa askaha 'inda malikikum." A t'ju tregoj thot juve për punë më të mira dhe më të pastërta që janë te mbreti juaj, pra te Allahu xhalla shanuhu. Wa arfa'u darajatikum, dhe që ju ngrit më tepër në grada. Wa khayru min infaqi adh-dhahabi wal waraq. Edhe më mirë se sa të jepni ari dhe argjent. Edhe më mirë se me taku armikun e mi luftu ata juve. Pi thonë, po ja Rasulullah, ka thonë dhikrullahi ta'ala, përmendja Allahu xhalla shanuhu. E mas tepër me njeriu, për ibadeteve që mund me bën jetën e tij është përmendja Allahu xhalla shanuhu. Në kërë, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Elhamdulillah, elhamdulillah. Allahu akbar. Po shkon me fjesë po zë xhumi. Subhanallah, subhanallah. Elhamdulillah, elhamdulillah. Se nuk mund të marrësh libra Kur'ana diçka të lexosh kështu. Apo të qosh, të falësh duke qenë i shtrirë, apo të falësh duke qenë kërë, apo të falësh duke ecë. Kurse gjitha në këto raste, mund të bëjmë dhikrin Allahu xhalla shanuhu. Të përmendim Allahu xhalla shanuhu. Dhe sa për kuriozitet, dhe për të pasë se sa rob të Allahu xhalla shanuhu ka këtë dynja, është mirë të regojmë një rast një femne, e cila në gjua asaj kur nuk është tharë, pra nga përmendja Allahu xhalla shanuhu, gjithmonë ka qenë e freskët me përmendjen e Allahu xhalla shanuhu, momentin kur ajo do ta kalon një rrugë i mshon një makinë. Por çka është më interesante, se gjua sa ishte me dhikr. Kur i mshoi tha subhanallah, ajo vdiq, po vdiq me dhikrin e Allahu xhalla shanuhu. Vdiq me përmendjen e Allahu xhalla shanuhu. Tjetra është na bën neve truajmë këtë agjërim tonin na filet. Apo themi namazi taravive. Që sa prej neve kemi bën, valla sunet është. Sunet po veç, sunet në Ramazan është, nuk është jashtë Ramazanit. Edhe pse pejgamberi alayhi salatu wasalam i ka pas këtë sunet gjatë dhe jashtë Ramazanit. Është pyetur Aisha radiallahu anha për namazin e pejgamberit alayhi salatu wasalam, për namazin e natës. Ka thonë, nuk i ka përcy më tepër se 13 rekat. Pra, 8 taravive edhe 3 tjera të vitrit. Po folim nafile gjatë Ramazanit dhe jashtë Ramazanit. Po ka thonë Aisha radiallahu anha, fala tas'al an husnihinna wa tulihinna. Mos pyet për bukurinë e namazit, as për gjatësinë e namazit Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Që dikush më na thon, valla çapë pejgamberi sa i paska fal 8 edhe na tash pi falim 8. Po mirë, në rregull. Kur kush nuk e mon ata ditë pejgamberit alayhi salatu wasalam, atë praktik tije. Ama fali si pejgamberi alayhi salatu wasalam. Aq bukur dhe aq gjatë. E vallahi çto 8 rekat, te na që i falim çështo, me atë namaz pejgamberit alayhi salam mos krahasojmë, edhe mos i thojmë se kjo është sunet 8 rekat që falim neve. 8 rekat si pejgamberi alayhi salatu wasalam. Po kam bet 20 rekat. Prej kohës Omerit radiallahu anhu. Pa transmetimet janë sakta që vinë prej Omerit radiallahu anhu. Se i ka falur, i ka tubuar muslimant me t'i falin me imam të ravit, edhe t'i falin 20 rekat. T'i falin 20 rekat. E një jemi të urdhnum, si pas hadithit pejgamberit alayhi salatu wasalam,
që të pasojmë rrugën e Khulefai Rashidin, halifeve të drejtë. Ka thonë pejgamberi sa addu alejha bin nawajid, kapnu për to. E sunetet e hulefave, pa Abu Bekrit, Omerit, Osmanit dhe Aliut radhiyallahu anhu, për neve janë të vlefshme për ummetin tonë. Prandaj, ajo çka është në taravih, prap kthehemi te kjo. Është përkushtimi jon, lodhjen që dojmë ta bëjmë neve për Allahun xhallahu shanu, jo numri recateve. Se na mund mi fal 30 për gjysmë saati, edhe me dal. Edhe me thonë ja u kalun krejt, s'ka kush në botë që i falë sikur na 30 recat. Po mëre, po ka njerëz që i falin 8 recat, po t'i falin 2 saat, 3 saat, 4 saat t'i falin. Psa me shifra ko ka puna këtu? Apo është sa po qëndrohesh ti në kom për Allahun xhallahu shanu. Sa po qëndrohesh në kom ti për Allahun xhallahu shanu. Allahu xhallahu shanu do angazhimin, do përkushtimin ton për ton, jo shifrat. Prandaj mos mashtrohemi me to, na i falem 20, ata i pas kanë fal 8, e dikush i pas ka falen 12. Prandaj edhe shohin 19 neve, fillojnë prej 8 recatëve të ravit, 20, 36, 40, nuk ka, nafilet nuk kanë të caktume. Po do ma tepër me fal, nuk ka kufi. Tjetra është na bën neve ta ruajmë agjerimin istighfari. Të kërkojmë falje Allahu xhallahu shanuhu. Prandaj pejgamberi alayhi salatu wasalam ka thonë gjatë Ramazanit, shpeshtoni pranë përmendjen e juaj 4 gjëra. Para është 2 janë që e kënaqin Allahun xhallahu shanuhu. Edhe 2 tjera janë që patjetër na duhen neve. 2 të parat janë la ilaha illallah edhe istighfari. Këto që e kënaqin Allahun xhallahu shanuhu. E cilat na duhen patjetër është të lutim Allahu xhallahu shanuhu, t'ia kërkojmë xhenetin, edhe të lutim atij të na ruaj nga zjarri i xhenemit. Tjetra është edhe fundit kjo, apo para fundit, njerëzit kur agjerojnë, i kemi pa disa prej tyre dalin pi kontrolli. Thuaj se i kanë faj tjetër, atë pse po i nonaj. Edhe kur ta shohim, ashpër me ata, ashpër me këton, shpejt do mi myt krejt, e sidomos duhan gjit. Sidomos duhan gjit. Nuk është vetëm që bële duhanin këtë muj. Edhe na i lam begi do sende. Nuk është i vetmi ai. I dokën përpara krejt njerëz. Si ku dushman, si ku me ditë çka. Atë çfarë xhimi është i tina? Ja është për shtëpi, ja është për në rrugë, në punë, do mu myt me njerëz. Pra ruja xherimin tënd. E pejgamberi alayhi salatu wasalam ka thënë, Allahu xhallahu shanuhu i jep butësisë çka nuk jep arrogancës. I jep butësisë çka nuk jep arrogancës. Zbute vetin këtë. Dije se atë që ke met unët dhe që je etur e bu për Allahun xhallahu shanuhu. Nuk ka detyruar askush me bën ato. Edhe fundit është të pastrojmë jetën tona. Pa kryesorja e gjitha këtyre gjërave që i bëjmë neve. Prandaj Ali radhiyallahu anhu ka thënë, kujdesu ma shumë që punë të pranohen te Allahu xhallahu shanu sa që kujdesesh me punu shumë. A pe bën një punë, një herë nëse e jep, për Allahun xhallahu shanu kujdeset ta japësh vetëm për ta. Edhe pse është pak. Edhe 50 centshin, edhe 5 centshin. Kujdesu ta gjesh te Allahu xhallahu shanu. Edhe gjitha ibadetet tona që i bëjmë, kujdesemi ti gjejmë te Allahu xhallahu shanu. Ka dhe shumë fjalë tjera që neve të flasim për këtë muaj të Ramazanit, por kur neve i kryjmë këto, pra lezimin e Kur'anit, përmendja Allahu xhallahu shanuhu, falja taravive, qëndrimin e xhami, e tjerat, atë nuk na mbetet vend neve që ta prishim agjerimin tonë. Ka mos japim hapësirë vetës, ta zbehim këtë agjerim, e mos ta gjejmë nesër te Allahu xhallahu shanuhu të plot. Prandaj lutem Allahun xhallahu shanuhu na bëj për atyre të cilët i dëgjojmë fjalët dhe ndjekim ato më të bukurat. Wa qulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiru innahu ghafurur rahim.